Me koordinatorin e koalicionit opozitar, me zotin Preç Zoga, një mik e studios ton, i njohur për aktivitetet të shumta, do të bisedojmë në vijim. Zoti Zoga, më mbroma. Më mbroma. Me qënë se edhe ne, sa po kishim në fakt një lajmë, vetëm pak më parë për reagimin e Zotit Erjon Braçe, lidhur me qëndrimet që Partia Socialiste do të mbajë në raport me Lëvizjen Socialiste për integrim. Ju në këndvështrimin tuaj, si shikoni këto raporte? Unë jam dakord me atë që lexuat ju. Bile për koincidencë, paka shumë njëtë një gjë kam thënë dhënë sot në një intervjist që kam botuar në gazetën Mapo. E kam thënë dhe më parë, dhe më thënë që një parti e madhe opozitarë dhe një koalicion i madhe opozitarë, kur nuk i lejon vetës që të logarisë si faktor të fitores një parti qeveritare. Dhe më thënë, në momentin kër një opozit hedhësyt nga një parti qeveritare dhe shpreson se për mesaj mund të fitoje, pa e thënë, ka lajmruar kapitullimin para zgjedhjeve të vetë. Në këtë sens, unë sërish, edhe Braçe në shumë drejt, kemi kërkuar që të jepet fund këti ping-pongu të deklaratave me LSI, jo do jeti. LSI është partinë qeveritë dhe nuk ka asë një sinjal dhe s'ka asë kohë tani që do largohet nga qeveria. Sëpse edhe pak javë parlamenti shpërndatë dhe një forcë politike që ka qëndruar 4 vjetë në qeveri, si do dalë në fushat? Do dalë si opozit, do i bëjë opozit vetës? Në kjo është një paradox. Një mundë së bashkëpunie. Dhe me thënë, këtus nuk ka sens. Dhe bile, po të vazhdojt ngulmojt në këte pik, investohet për shtypje që opozita nuk është e vetë dishme se mund të fitoj. Dhe kjo është anti-elektorale, për mendimin. Ndërkohë që opozita e bashkuar, ajo që ka përfaqësuar aksionin opozitar këto 4 vite, si pas bindësimi, i ka patur dhe i ka mundësit që ti propozoj publikut shqiptar një projekt dhe të fitoj zgjedhjet me 23 qershor dhe të realizoj rotacionin politikë Shqipëri. Po qëndrimi Partisë Socialiste, zotë i Zogaj, është ka që qartë? Shiko, në prandaj e shprejur dhe Braçe për mendimin tim, sepse ka ekuivoke. Në thënë, ka dhe këshu pluralitet mendimisht, në përqeshjet e tila ka që delikate, pluraliteti mendimeve nuk është i këshilushëm. Kjo mund ketë në tërezat në byllura, në forume, në krysi, në kupolën e partis, por kur vjen puna për të folur në publik, duhet flitet me 20. Dhe kuptohet se ka ekuivoke, ka dhe deklarime individuale që kryojnë konfuzion. Jo se, të kuptojme dhe njëherë, tu nuk pëhym për të gjykuar sigla, historira, etjere, etjere. Këtu, po mbështetimi në ligjësit e politikës, dhe me thënë, është një parti në qeveri, vazhdojnë tjetë në qeveri, gjithë një thot do rritër në fund në qeveri, ata të LSI-së vetë të janë shumë qarë, gjithmonë. Në i mirë presin këto kortezite Parti Socialiste, dhe me thënë, me dorën në zemër, thonë edhe ato një fjalë kortezie gjithashtu, por në analizë fundi janë shumë qarë që ne jemi në qeveri, votojnë si qeveria edhe së fundi votuan për sëri me qeverinë, me përqeshtjet më kryesore, votojnë në resht me qeverinë. Legislatura po mbaronë, që sensi ka dhe më thënë që të shtrohet prapë këj problem. Unë e di që në bazë gjedhjeve, e dim LSI-në, LSI-ja në bazë gjedhjeve do shikoj rezultatin, dhe do sho se a do jetë apo jo një king maker, si që ka qeftë vetë për këdhelet. Ju në faktë si mendoni, zote zove, si mendoj se nuk do jetë. Pasurojnë rezultatet, pa. Po, mendoj se nuk do jetë. Mendoj që do ketë thyrje, në spektr. Besoj se dy forca treje politike që po përpichin të ndërtojnë identitetin e tyre në opozit, edhepse nuk janë dhe rita një pjesë e opozitës bashkuar, FRD-ja dhe Alianca Kuqezi, do kënë përqindjet e tyre kuptim plote. Përfajsim parlament. Përfajsim dhe besoj se do kënë një rol për caktus. Cili është elektorati, është diskutuar shpesh në fakt që marrin këto dy forca politike, zote zoga, këtë vështrimin të uaj. Nga rrjedhin votat që shkojnë. Në këndështrimin tim dhe duke referuar edhe disa sondajë që kanë bërë individ që merën me sondajë, apo edhe disa qendra sondajë. FRD i merë votat në e djatha. Kjo është, më thënë, e vërtetuar.
është pjesa e paknaqur e Partisë Demokratike, një pjesë e djathtës që nuk ka votuar, ka abstenuar në të kaluarën, por sepse nuk e ka gjetur veten tek një alternativë politike e djathtës. Pastaj duhet të kuptojmë edhe një gjë që këto partitë tona nuk janë vetëm, nuk janë parti kështu, domethënë ideologjike në kuptimin evropian fjalës, tu ndikojnë edhe faktorë të tjerë që janë krahinor, herëherë edhe faktor fetar apo jo. Faktor të njohjes, faktor të një lloj nepotizmi, jo negative, kupton, të një rrjeti njohjesh, afërsish, domethënë etnokulturore. Pra, këto veprojnë në Shqipëri. Kështu që është edhe një fashë elektoratit të Shqipërisë mesme që mendoj se ka një tendencë për të shkuar nga partia Zotit Topi, ndërsa Alianca Kuqezi, po, për mendimin tim kryesisht është një lëvizje që ka, si thua, koaguluar një protestë, domethënë të një brezi të ri kryesisht ndaj establishmentit politik, domethënë është jehone disa lëvizje që edhe në Evropë kanë një artikulim, domethënë si lëvizje proteste, e veshur me një diskur nacionalist, por që për mendimin tim, pavarësisht se lideri i saj përpiqet që ta paraqesë si thelb të programit partisë, vetë partia është më shumë një lëvizje e të rinjve, domethënë që protestojnë kundër një establishmenti që është krijuar. A mjafton vetëm kaq për ta pasur se një bosht për një forcë politike? Ja, absolutisht jo, domethënë unë nuk thash që këto janë alternativat pushtetit. Se po të kisha thënë këtë, do ishte drejt, ose do kishte, si thua, sens që të vazhdonim biseden me pyetjen që bëhet. Unë thash që janë dy forca që do, mendoj se do përfaqësohen në parlament, dhe në këtë parlament, ku edhe një deputet ka rëndësi, do kenë... Kjo raport profesime. Do kenë, këtu është, shiko, ne referojmë një frym, referojmë edhe disa sondazhe që unë nuk mund vetë dorën zjarë për besueshmërinë e këtyre sondazheve, por praktikisht 3-4 sondazhe që janë bërë, domethënë pak a shumë kanë gjashmëri në lidhje me faktin se këto dy forca, domethënë, kalojnë pragun, si më thënë. Për të mos mbetur, po. Në një parlament që del nga një sistem zgjedhor i tillë ndërblokues, siç është sistemi aktual në Shqipëri, ku edhe një deputet, domethënë, mund të jetë, si thua, gjilpëra e peshorës për të bërë mazhorancën, ka rëndësi të madhe. Në këtë sens, them që roli king makerit që e kemi quajtur në mënyrë shumë galante këtu, duke atribuar LSI-s, do shpërndahet, dhe më thënë, nuk do jetë monopol i një sigle. Mund të jetë jo më monopol. Dhe kjo e bën fakt të gjithë sferën e diskutimit akoma edhe më interesante, të themi tani përpara zgjedhjeve. Po edhe mbas zgjedhjeve besoj që do të kemi një konfigurim me të cilin mbase nuk kemi mësuar në parlament, sikurse edhe politikanët po e artikulojnë shpesh. Do të ketë pra parlamenti një konfigurim të ri? Parlamenti përveç përfaqësimit, pavarësisht se situatave, zhvillimeve, ndikimeve që kanë dhe zhvillimet rajonale në vendet fqinje, Në këto zgjedhje mendoj se të dalë një parlament ku do ketë më shumë parti përfaqësuara, por në thelbë, dy parti të mëdha të historike do ruajnë, si thosh, primatin. Do jetë një Partia Socialiste, Partia Demokratike. Nuk besoj se janë pjekur kushtet të Shqipërisë që të kemi një thyrje të madhe të bipartizanizmit tradicional. Për të mbetur dhe fare pak të këto dy forca politike, të këfërë dëja dhe Alianca Kuqezi, koalicionet me këto dy forca politike, si shikohen? Duke pas parasysh edhe deklaratat, qëndrimit e krerve të këtyre forcave, me duket se fare dëja është me prirë që të ruaj pozicionin e vetë, dhe thënë të pamërshin se është forca opozitare të konkuroj si një opozit alternative, si një opozit e qendrës djathtë, dhe të refuzoj joshet, ftesat apo tundimet për një koalicion të gjerë edhe me opozitën e bashkuar, në kuadrin e një thirrje që është bërë për një aliancë gjerë anti-regjim, si që quajnë disa,
Kurse alianca kujdesi ndoshta edhe mund të jetë, do të thënë mendoj se mund të jetë sepse edhe një pjesë e elektoratit që mbështet të fortë, do të thënë vjen edhe nga e majta, do të thënë dhe vetë artikulimet një pjesë artikulimeve të kësaj lëvizje e kanë sintoni me opozitën. Jo të gjitha sigurisht, se ka edhe ajo ato të vetat, por një pjesë kanë. Kështu që alianca kujdesi mund të jetë pjesë e opozitës, mund të jetë një vlerë shtuar e opozitës se deri tanishme, e Partisë Socialiste dhe Opozitës Bashkuar, FRD-ja besoj se jo. Si po ecën opozita deri në këto momente, në këto prag zgjedhjesh, zoti Zogaj? Si e shikoni ju fushatën që po zhvillon, po dhe strategjinë? Strategjia lidhet me... Në që se flitet për opozit, lidhet me koalicionin. Koalicioni si tildë, nuk ka të tempin e periudës kur vepronte si opozit e bashkuar. Dhe paradoksalisht, me afrimin e zgjedhjeve, kjo ka ndodhur edhe në zgjedhjet lokale. Dhe thënë, opozita bashkuar është aktive, prezente, në, si thua, është për para zgjedhjeve, në aksione politike, kur vinë zgjedhjet duket si kur ngrinë, si kur bëhet ma zbet. Pa tjetër që duhet ishte e kundërta, sepse një koalicion ka vlerë për zgjedhjet, nuk ka vlerë në vetë vete, si thush. A që më të rrënë të sistem? Absolutisht, dhe kjo është një paradoks. Unë e kam konstatuar dhe e kam analizuar këte edhe në librin tim në kërkim të zgjedhjeve të humbura, duke folur për zgjedhjet e vitit 2008, kur opozita e bashkuar që ishte e vetëm një risi politike, edhe e Ramës, më të themë, me një impact shumë të madhë, me gjithë levizjen politike për transparencën, për sensibilizimin, për zgjedhjet, e tjere tjere, pa pritur, dhe më thënë, në momentin final, ka di u shpërnda, dhe më thënë, në zgjedhjet e vitit 2011, dhe besoj si ka pagu një kosto në kësa gjëje opozita dhe Partia Socialiste. Dhe ta një shikojmë, dhe më thënë që ka një përpjekje për të rritur numrin e partive, por shikoj se nuk, si thuash, ka gjithë një pritje, një lënje pezull e disa vendimeve që duhet marrë, dhe më thëmë, për formulën e koalicionit, për maksimalizimin e votave në përmjet një kryimit të këti koalicioni real, që ndjehet i bashkuar, dhe më thëmë, jo një koalicion si një apel, dhe më thëmë, siglesh, ose një numrim siglesh, por që edhaj më i fundit, në partia mëre, që ka më pak vota, të ndihet se është pjesë e një familje, dhe pjesë e një familje, partia X ose Y, ndihet kur takohet, shikohet, vlerësohet, nuk është dhe thënë që ti japësh deputet. A është një kulturë e formuar kjo në Shqipëri, zotë Zogaj, në funksionimin e këture lojë koalicioneve? Sepse ju në fakt flisin për një rast ideal, po a ka funksionuar në përpara? Ka funksionuar, dhe më thënë, që se ka një gjë pozitive që do të marim nga Partia Demokratike, është pikërisht kjo, dhe më thënë, edhe në zgjedhjet e kaluara, që se referojmë rezultatet, Partia Demokratike dhe qeveria e kanë bërë diferencen me koalicion, jo me vetë partinë. Dhe Berisha praktikisht, pavarësisht se përpijet të arruaj monopolin e forcës parë, këpëtën, brenda koalicionit, a e më shumë silës si lider i koalicionit se sa lider partije, sepse kjo është sistemi i koalicionit. Pra, edhe Partia Demokratike ka pas, me ndojën të meta në ndërtimin e koalicionit, zgjedhjet e kaluara, por në thelbu pa që kishte një përpjekje për të gjallur besim dhe për të investuar dhe bindin se kjo është një familje politike ku se kush ka identitetin e vetë. Kjo kërkon artë, kërkon respekt dhe kjo është që duhet të bëjë dhe opozitët. E ka bërë në aksione politike, e përsis dhe një herë që nuk ka pas në një risi më të madhe politike, Ramës paku në karierën e vetë politike, ka qenë administratorë, i mirë i bashkisë, po flasë për levizje politike,
se sa opozitën e bashkuar. Dhe ky është shembulli që duhet të rritet, nuk duhet të zbehet ky çështë. Në intervistën tuaj sot, zoti Zogaj, më sa mbaj mend, ju flisni për një erë e cila furnizon drejtim të opozitës, në favor të opozitës, mirëpo njëkohësisht me të nënvizoni faktin se opozita duhet ta shfrytëzojë këtë moment. Patjetër. Në cilën formë? Në këtë formë, më kam pohuar dhe këtë gjithkush e shef që opozita e ka shanset në favor, ka erën në favor, nuk ka konsumimin e qeverisë, ka mandatin e dytë qeverisë, që është një mandat krize, mandat stagnacioni, mandat i kthimit mbrapa në disa tregu, siç është antikorrupsioni, mandat me ngjarje të rënda, siç janë vrasjet e 21 janarit. Pra, ka gjendin ekonomike të familjeve shqiptare, dhe më thënë, e ka në favor, njërzit kërkojnë, dhe më thënë, një alternativ të re. Pa. Por e gjithë kjo kërkon që opozita, dhe më thënë, të mos frej gjumë, të mos frej mbi dafina, të mos mendoj që me qënë se gjendja ekonomike, kriza ka krijuar pak nësit madhe, e gjitha kjo, dhe më thënë, konvertohet automatikisht në një votë. Unë kam besuar dhe besoj gjithmonë tek vota pro, jo thjesht tek vota jo. Natyrisht që ekziston një vot kundër, do të thonë që jepet gjithmonë kundër qeverisë, por nuk është e mjaftueshme për të bërë fitoren. Duhet dhe vota pro programit, pro njerëzve, pro ekipit. Pra duhet një kombinim i votës proteste, i votës jo që quhet, me votën po, me votën e besimit, pra. Ekipi, kandidatët, programi, qarësia. Në këtë sens, unë them që tani është momenti që opozita të se ndërtoj imazhin dhe vizionin e saj për ekipet, qëfar ekipesh, dhe ekipet reflektohen të kandidatët, të cilësia tyre, qëfar programi. Tu është bërë një gjë pozitive, që është bërë një konvent, është një përpjekje pozitive, për të redaktuar një program, ka shumë ide në qarkullim, shumë paraqitje, po tani është momenti që ka shumë fjalë, sepse kështu ndodhë, tani është momenti që të reduktohet, dhe me thënë, në një dokument të ngjeshur që të mbahet mend, dhe të dëshmohet për para, të transmitohet publikut, dhe me thënë, një premtim i përmledhur i besushëm, dhe me thënë, sa do tjetë rritje ekonomike, konkretisht nga do vinë këto vendet e punës, sepse edhe Berisha ka premtuar në vitin 2009 160.000 vende pune dhe po bëhet një zakon këtu në Shqipëri që trumbullakosim shifra dhe t'i hedhim pa pastaj mos japim hesap dhe më thënë kur t'fitojmë. Këtu gjërat duhet bërë me laps në dorë sepse duhet të themelojmë përgjithsin me publikun dhe në që se premtojmë 100.000 vende pune paka shumë dhe më thënë zyrat e ekspertizës duhet a kjenë të ftiluar, të sqaruar, se 20.000 do vinë nga industria peshkut, 10.000 nga industria agroshqimore, 5.000 do vinë nga kjo, dhe më thënë, do tjetë identifikuar fushat që njerëzit besojnë. Unë i japë shumë rëndësi i votës besimit, sepse mendoj se Shqipëria tashmë ka ardhë në këtë statë. Pra, për ta përmledhur pytin që bëtë ju, era është në favor, por, si që thosha edhe me njërë figurative, duhen, topin nuk e qënë era në rjetë, duhet ta qoj puna për kushtimi, kjo është e pare, e dyta, pastaj që asim lejon edhe një minutë. Opozita ka përbal, vërtet ka përbal një qeveri që ka qeveris në krizë pa ka shumë, dhe si të thush, i ka shanset kunder. Por nënvlerësimi i Berishës është fatal, është politikan i rregjur, me përvojë, që mundohet të shfrytëzojë çdo detaj, dhe këtu duhet punuar me kujdes me detajet. Edhe kam përmendur shembullin e Bersanit në Itali, që është kryetari i Partisë Demokratike të Qendrës Majt në Itali, i cili u nis në fushat me një avantazh të dukshëm, 10 pikë ishte dhe thënë për para rivalit ti, dhe përfundoj me presje djetore, përfundoj garen, për para doli, por me presje djetore, atë që kishte avantajin e para fushatës, e humbin fushatë. Mendoni se po në vlerësohet dhe si... Nuk jam një tali, jo nuk është problemi, ka ardhë, dhe më është momenti që hapen letrat, dhe më nëziren letrat, dhe tani kemi ezru, opozitën, ndryshimi, rotacioni,
Tani vjen momenti që vjen momenti i përballjes madhe, domethënë, i daljes ballhapur, domethënë, para elektoratit, programi konkret, ekipet, njerëzit. Është pak vonë për ta... Një person ose një ekip, domethënë. Është pak vonë për ta sintetizuar këtë program në këtë formë siç ju thonë. Jo, nuk është, sepse të themi të vërtetën, sepse opozita ka 2 vjet që si thua, është elaboron programin, e ka shpallur një herë para 2 vitesh, e ka hedhur, i ka dhënë kohë që të asimilohet ose të kritikohet. Ka marrë kritikën, oponencën nga publiku, nga kritikë, nga kundërshtarë. Ishte konventa si një moment, përsëri nuk ishte moment finalizimi konventa, ishte moment i, si thush, i festivalit, po themi, të opsioneve, një lloj festivali i temave. Një hyrje. Po, pastaj, po, mund të themi edhe një uvertur. Tani prapë po diskutohet dhe mendoj që për para fillimit fushatës, para si të bjerë gongu, ky program do marë formë. Dhe është një gjë, jo se në të kaluar në opozitës shqiptare nuk kanë hyrë me program, por realisht ka një përpjekje për t'i kalkuluar gjërat, për të punuar me laps në dorë, jo thjesht me intuit. E qartë, nga eksperienca që ju keni, në fakt, me zgjedhjet e kaluara, kanë shqiptarët një tendencë për të votuar më shumë liderin, se sa, po theme, format përmbajtësore të programet? Këto shkojnë bashkë, më thënë, shkojnë bashkë, sepse liderin vetë vete, përveç karakteristikave, më thënë, individuale që ka i që janë pjesë, si thosh, e formimit ti, e konstitucionit ti, e natyres ti, vishet edhe me gjitha këto që thashon. Lideri pa program është i mangët, sikur se dhe programi pa lider. Pra, programi e vesh lideri. Në që se referoj momentet më të mira tjetës politike ose të zgjedhjeve në Shqipëri, momentet më të mira kanë qenë ato kur si thua është lideri, dhe më thënë, karizma e lidrit, dhe më thënë, është veshur me projekt, dhe se bashku lideri, projekti, partia, ekipi, dhe më thënë, prodhojnë rezultatin. Ndalim të një tjetër teme, cila po imbush faqet e gazetave plot të ditë që janë listat e kandidatve. Si po ju duken të prezentime, cila është optika juaj për këtë çështje? Optika ime është tjetër, nuk është kjo e prezentimit të Ramës, më thënë. Natyrisht, ajo është parti socialiste dhe ajo ka zgjedhjen e vetë. Unë kam optikën që kandidatët duhet dalin pak a shumë, duhet adin edhe nga një loj sistemi i vlerësimit, më thënë, që mund tjetë publik ose mund tjetë jo publik. Sepse u zgjodhën si kandidat, po. Më thënë që duhet pak a shumë vetë deputetit aktual, duhet adin në gjdo kohë pak a shumë se ku janë, si janë, duke u nisur nga kontributit që japin parlament, sa erë flasin, si kanë raportet me zgjedhësit, në sa nisë me ligjë vend se kanë marë pjesë, në sa studio kanë debatuar, në sa herë kanë shkruar, dhe më dhe janë një mori elementër, sepse këto praktika parlamentare në botë i ka, si të shu ka thënë, rrugë me ko, janë një mori elementës që, bile dhe me pik, mund të shprejnë, që të regojnë paka shumë si në bursë, në thënë se sa është i kuotuar. Naturisht që unë, si të nuk jam, mund të shkojmë këtu me një herë, por parimi im ka qenë që duhet që deputetet të dalin nga një sistem vlerësimi, dhe konsultimi, njëkosisht, të adin, unë personalisht kam sakrifikuar një mandat në shenjë proteste për zgjedhjen e kandidatëve, si që themë unë sot, në një zyrë të mbyllur me qersë nga brenda. Vjen momenti tani, mbyllën liderit, mbyllën në një zyrë me qersë nga brenda, pas ta, a ka partia, s'ka partia, ka forum, a s'ka forum, në kjo është parimi im. Edhe unë besoj se opozita do vitë kjo parim, ju më pyte për këto kandidimet e deri tanishme. Nuk du të flasë për emra, sepse kemi edhe kolega ty që mirë presim kandidimin e tyre, por si metod nuk përkon me, si të shme, vizionin tim. Që nuk do të thotë që
vizioni im është absolut, e kupton. Por sa kohë që kam sakrifikuar një mandat për një ide të tillë, nuk kam se të mos e them kur e shoh që kjo po ndodh. Dhe shikoj që edhe Braqa ka bërë edhe në këtë pikë, domethënë është në sintoni Braqa, një deputet aktiv. Braqa, pra ju mendoni që duhet të jetë pjesë e listës së deputetëve? Shikoj se është, nuk e bëjon listën e partisë, se e kam përdorë si shembull që Po jo, po sikur ta bënë. Si ilustrim, un kam një mori qëndrimesh që nuk i ndaj me Braqën, për shembull. Kam tjetër stilun. Por që të pohoj që është një deputet profesionist, aktiv, do të thënë që kontributor. I ka dhënë, si thuash, parlamentit një vlerë, këtë un e them në çdo kohë dhe besoj se gjithë edhe kundërshtarët e tij mund ta thonë. Në këtë sens, unë e përdor si shembull që Braqa është një deputet që në çdo kohë, në çdo fazë procesit, pak a shumë duhet ta di se do jetë dhe bile dhe ku do jetë. Pra duhet ta themelojmë këtë. Pra ju mbroni idenë se kandidati për deputet duhet jetë në dieni të ekzistencës të tij në listë apo jo? Kjo është diskutohet. Jo vetëm dieni. Mos vjet në dieni. Jo vetëm dieni, dieni, do të thënë këtu është zakoni vjen dieni orën e fundit. Jo vetëm dieni duhet jetë. Në kohë, por unë mendoj se shumë prej tyre duhet edhe mos e diskutojnë asnjëherë këtë gjë, sepse vetë ideja që dikush ka ndorë fatin e tjetrit, domethënë është është fyse. Edhe këtu është një gjë të mërshme në një pikpamje që këtu, kur vjen momenti për të bërë listën e zgjedhjeve, krijohet një distancë e jashtëzakonshme midis liderit që bën listën dhe vetë gjithë burimeve njerëzore të partisë. Kjo nuk ka sens për mendimin tim. Është duhet ka përcyrë. Zotë Zoka, këto bisedat para zgjedhjeve janë gjithmonë interesante dhe kalojnë shpejt, kështu që faleminderit që ishit brëmën e sotme. Faleminderit për jush.